Atëherë, kjo drejtësi, çalamane, e pafuqishme, nën presionin e Ramës, nën presionin podeshëm edhe të oligarkëve, nën presionin edhe të frikës nga opozita, se një opozitë të kërcenon nga mëngjesin dark, edhe kjo të tremb, atëherë kjo drejtësi ka vetëm një aleat, ligjin dhe zërin e atyre që kanë kurajo, kufuz dhe vetën, për të thënë, duam drejtësi të pavarur, duam drejtësi që funksionon, dhe mbështetja më e madhe që jepet drejtësisë është të themi drejtësia të bepunëve.